Transporti i kufomave Atdheu. Jemi këtu për t'ju ndihmuar. Bëjmë organizimin e dokumentacionit dhe transportin e të ndjerit nga e gjithë Europa për në vendlindje. Transporti bëhet me veturë dhe aeroplan. Atdheu. Veç pak nonë se i lash do letra këtu. Aha. Po. Se i kam do, do tapia do sene. Hajde. O, djali jem. Hajde. He. Shkaj të kukot. Një muj s'jam konë, ha? Po në madhe se si konë. Po këshire, këshire. Shka? Po këtë panë shku para, panë përparue. Kanë përparu? Po. Na kena përparu, që i kam një bager kejt. Po, a? E kam prish, i kam shurë në ta. Shka ke bo kështu, bre? A? E shka ke bo kështu? I kam hek me dyrë, i kam hek, tash do me prish edhe shpin. Edhe jam të shkatru krejt, non? A e prish në kryet ja shka? Për shka, mu prish? Po shka ke bo kështu, ne? Pse shka ka të pengon? Pse, Po, mirë në kona? Shka të ka vyt koshi drithit aty? Koshi aty pula? Oh, shka më ka vitën? Hajde. Po që aty më ka shku dita? Po që aty e kum hek një mërzi e kum hekën? Cilën mërzi e ki hek? Këta mërzia. Me bacën bib keni hek mërzia? Po e vishte ka shtu mërzijat. Ti thuj shëshër, lume shëshër, që ka ra baca bib në burg, tash rren shlirë. Hajt. E, lume shqyqera. Shka kej? Non. A vllavi a shkavi joti? Vllau ma zi se shkau. Lume shqyqera. Vllau ma zi se shkau. Ngëm, shoqet tua, shoqet tua, më të ju ka dalë fotografia në bander. Pa. Vishi t'ju avanu paret hoqës, hoxha Nicë je t'ju avanu. Më të ju E. do, punë tome. Qëre? E, e. He, shka po duke? Jo, jo. Ha? He, O, zot. he. Po ku me dalë më ronë e mo? Jo. Po ku më hungjën e me marrë që ati me thur një qërapa, një kazaka, një. Po ku me dalë më rë që ati me këshirë, me bo një laf me këshikën Ja. ati. Këto s'ki nevoj me dalë mo, këto s'del ti mo. Pse? Ja, këto kry, këto s'keni mo kur gjo. Qysh s'kam kur gjo? Ja, shtu, mo, jo, non. Ej, ej, Ja, ja, ej. largo. Ja, ja, largo. Pa këshire. Shtu, ti, shtu e ki kry. Hysja pa zbibe e ki kry. Nuk keni mo punë shtu. E kam kry, e kam marrë, kjo është në emen temin, non. Në më tonën. Po, inshallah. A e dek që më na? Ha? Si me konë e dekt edhe ma A si me kona? Pse, për shka po të vynë ty? Ai baba i të mu ma kalon, s'ta kalon të je. Ha? O, ai baba jonë s'kish pra ditë san, po ade marrë me shojt njëri babën e vet. Se ma pis, e ma dallavërgji, e ma rrenc, e ma shen që babën tonë s'kish pas. O zët. Ma i mirë se ai s'ka pasën. Ma i mirë... Baba jonë. Për që ata si ka dhënë zërë, e shë. Që, ty e shanë se e shanë. Pse mërë po e kam marrë Evropën në sy, e kam bo pore, e kam bo pasoni, e fëmija se cili më i mirë se tjetri. Shka se? Shka a peshe? Kush e ty ty po? Se cili më i mirë se tjetri. Kush e ty po? I shoh unë. Ti shka na kallzon? Psa më sëmurët veja që ti shofa? Të kallzoj unë se çfarë jam. He, Veç trini dit me to. Ti kallzoj. Shumë të mira, në fëmijët mos gabon nonë me me shajt. Nuk të lejoj me me shajt, me me kesh fëmijët nuk të lejoj. Po të kallzoj kështu. Hajde merre senet tua shka ki aty. A, s'ki faj, një tru, që kaq. A? Kështë që shta kam ngushminë. Ko- A jam anikja, që? Po që rukja, kështë kështë. Ti A qa që e boti në atë, në atë, bre, bre se i të më plasën. A që është ngodh gruja, a? Non, nuk ka punë Me lafet e grujës, a? Nuk ka punë gruja këtu. Kam kontribu boll, ju kam majt boll, kam dhonë për qitë shpije, për qitë vend boll. Fëmija bac bib, Lodh. asnjë, a? Je lodh. Po normal se jam lodh, fëmija bac Je bib lodh, rruga, po. baca bib s'puno kur gjo. Ti shat penzion, ko ka me shky atë penzion ma tepër, nuk, shtu më keni ardhë. Kam vendos krejt me prish, jam të pru bajanakin tem, këtu do m'ja maru shtëpi në dy kat. Shtu ku keni jetu ju, bajanakit jam të maru shtëpi dy kat, unë e shanena, bojë knena, dal arrin me bojë temin sa herë vinë pushim, edhe ditën e mirë. A të ves diçka nana? He, për shka? A ma të më kallzoj drejt. He, shka? Po më shysh, s'kam nevojë më të rraj. Më zbërtet nanës? Jo, jo. Më zbërtet se nuk jam shurë dhe një alo mirë unë. Edhe shëshko me e mira. Kallzom ti mua. He. Që ajo nana, gërxhulka, nana Maninkës, kur pjesë para dekjes. Ishalla jep zoti ymër asaj. Po, a? E atë shpi, atë pasuni, kush do e marrë? A? A? Ajo është pasuni e huja, aty mos u përzin, non. Aty mos u përzin, në pronat huja, në pasunit huja mos u përzin. Unë e kopil s'kum bo. Unë ju kam ti edhe bipën. Ja, valla, baca bipë kopil është. Jo, nuk ka. A qatë baxhanakin tan, unë nuk e kam kurgjo, me ardh me ma kurdis shpijën këto na. Ej, na lume në shka e tu folë. Non, ti e ki njënën ka my dhe, tjetrën në ardhe. Po të kallzoj. Ti ha ha ke me rrno dhe pak ke me shku në punë tonë. Hajde mbledhe senet tua. E ti ku ke me shku? Ha? E ti ku ke me shku? Unë e shton. Ku ma kalon, se shit shpi ma kalon baba. Shit shpi ma kalon baba, fëmija bacë bib kanë hek dorë, kanë nënshkru të tonë, edhe ditë. Qysh kanë hek dorë, kanë nënshkru e? Ah, s'më intereson. S'më intereson. E njëra unë ki. Ke më duket edhe ato i pa habaj pa. Sakall ju pa ashlu diçka. Mos rri tu fol vetë me veti, llapa, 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 po hajde merre senet tua. A, sakall qia i nanës. Shka e tu? Heki këta pullovera, mo tash ashtu kështu i vesh alla franga, oj non. A ka ardhë dita mu vesh alla franga, tash kapi këto sene, ka dal dole, edhe ditën e mirë, bash faleminderit, të keq tash të na ki rritë, na ki kqyra, se tash të na bëtë zot të vetit, Si na mo lazëm për ty, të rrit nera bërë sheti, mm. krejt qasaj udhe jena, ditën e mirë. Edhe mrena së një pa helan pak me nejt, a derë sa dala. Ja, kam pastru mrena krejt. Pa. Po. Ja, pse shka do më mrena aty? Shka do me lyp mrena? A më se pa gjepin aty mrena? I ka marrë krejt çka ka pasur. I ke marrë, a? Po, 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 po. po. Qa gjepi, atë kujtoj në i sen, kur e preke. Bisa e kam djeg gjepin, do këtë e kena, e kena djeg, po, po e kena djeg, se tash mos pi kqyr kush fmina për gjepa nëpër sena, oj, në no! Eh, mëre magarën, qa gjep ti të natë kum për kunën. Se bëj që si i trent natës, trof, fruthi, pëlciqe, nana gjithë natën qa gjep. Me borxh ma ke pas, evlad më ke pas. Po. E me borxh ma ke pas, pse shka? E ti as e ki me borxh me m'rujt mua, hajde në dil në sokaka. Ha? Pse unë me borxh me të rujt ty? A mu kujdes unë për veti, a për familje teme, a për ty mu kujdes? Për nanën. Për nanën? Në vend parë është nana. Pi ku është në vend parë? Pi sa herë. Ja, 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 gabim keni menu ju pleqt. Ju të mëshmit e keni pas gabim. Në vend parë është gruja, është baxhanaki me grun, tani vjen mundet marrë, janë fëmija, në pash non mirë, mos pash non, e pash babën se nona gjonë bëll, e tani nart në e nona nëse. Jo, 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 larg është nona. Non, ti e ki kry misionin tanë, nona e ki kry detyrën Baxhan, baxhanaki, a? Po, hajde nënshkruj edhe të shta. Nanën e madhe, mos e harrove. O, ata rujt zotë, o zot, jep ja 100 vjet ymër. O, që ajo më ka bo shpi, që ajo më ka dhonë evladin, më ka bo shpi, e më pret me tana të mirat, e me pul, e me oriz, e tek terin ta me loriz. O, ishalla. Ha. Jo, për më në që këti trullop që të se ka dhonë sen. A? Qa po thu? Jam të e lutë Allahit me dhonë pak men. Ja, më ka dhonë boll, a, më ka dhonë boll. Ja, është ka pushi bob, si kujnë është ki? Që, merre senet tua, që nënshkruj shto edhe ti se nuk ki mo asi. Shka me nënshkru? A? Shka o kjo? Për kësi, për tokë, për prona, për sene që kam drejt unë me shfrytëzue me kësi sene. Po, a ban ta lexoj unë. A? Ta lexoj unë ta kshiri. Hm? Po kjo e që Shka? Drejt, drejtoria e shërbimeve publike? Qu, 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 qu. Ha. S'ki nevoj. E lexoj nana vetë. Drejtoria si gjen vetë Hasanit, kërk. Po ti si e nënshkrova, si se nënshkrova, jo, krye. Hajt, mirë, po krye. Me të cila Kry, shelek e ka baca Bibi, si konon. Ka do me dhe, kosht hala mo në nëtë me uzurpu pronën. Ha, shka po thot? Hm? U kry, kjo, u kry e kam volose, ase jam konë te noteri, krejt të vish ki me nënshkru, edhe... Po e shoh se shka do me thonë, a? Ha? Po. E mora vesh, a? Po, e merr vesh se... Ja ti e mesh me jetë të jeti. A, dreshi ku ban voti e baca Bibe dini. Ja, ju jeni të meshëm të dytë. Do me thonë që kështu ne. Ja fahe edhe djemve, ha? Po, inshallah, krejtve. Edhe se kanë lexu shka janë të nënshkrua. Fëmija, pas bibi janë budalla ta ashtu kështu s'din sen. Ho! Nënshkruj dhe t'ishte. S'din sen, veç të i din, ha? Nënshkruj të ishte. Që, që të shpinë teme nënshkruj. Po, a? Që të që të? Që s'po du me nënshkrua, hm? Që s'po du me nënshkrua. Hajt. Hajt. Se kalon zotit. Po që këtu be, që këtu be fëmi ku marrë grujen, që këtë shpi, që këtu i kum lanë këtë që të muni, neshën, që këtu kejti kum. Që që këtu? Shka tash? E tash ti mua hup dil prej këtu, a? Nuk kam të thonë hup. Vi shkoni vendosi dika tjetër, shka bane me bacën bib, nuk e di. Ku? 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 Ko të ki lanë se shto e ki gjetë shpinë hazë, ti që shpi nuk e ki pru me veti pi, pi dojve. A ki pa pru ti këta? Baba e ka bo këta, Po, njerëz edhe e ju. babës është. Edhe juve, ju pa ta prunë pite baba? A? Edhe juve dive pite baba ju pruna? A këtu? Nonë, mos më shit mu bo nervoz, se nuk është adet me shu dorë nonën, se jam në gjendje edhe me të rrej për që tokë për që O, shpi. zotim, a ija. Hajt, He. a po ja nis hanë shkelme. Hajt ma si jenë gjendje nonën. Nisja. A po do ngrysht hanë shkelme. Fol, A di shka? ta që stirën, ata që shpinën. A ki bol 2 euro? Nën shkruj që ti për 2 euro e pen një sok ose... Hm. Marre 50 euro bol ki. Kape. Ho. Nën shkruj, oj non, mos më ba nervoz ma tepër. Që këta, Allah ma ka folë, të kishta, veç njerë ma ka folë, ama të ti rrafsh, të ti ka harru me të folën. O, jam ka du mu bo se kur paca bibi 9.0 dhe du mu bo 10.0 se boll kam dëru mo. Nuk e dëroj, baca bibi të hongër burg, mo e s'vjen këtu. Ata e kanë dënu me vdekje 100%. Ai, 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 ai ti ka 50 vjet burg. Sa të jam nona, He, që ke gjallë, shka? biven, e, e, pak ma ka dalë ti. Hajt O, ti. s'muni me zërë bacën bibi. O. Ka marrë fund gjithë shka. Oh, nona, jam hekre vjetër. E di sa bu kum hongër me babën tanë. Ha? E zatën për me i go pak ti. Me që këto, fsh, sa i ka pas merak. Sa kallëgjio kon. Ama kujna gjojke, ku mujke, se ku s'mujke jo. Ama ti ja ke këput kryet. A pidon 50 euro, a s'pidon? Dhe s'pidu. Nuk shitna. A? Nuk shitna, nona. A ma qëta? A po e do? A ma qëta? A po do? Ja, Po, pasha ja. Zot. Ja. Qes me zort? Pasha zotë shka s'ka bon shembull mërkullina i kush me rrej nonën e vetë unë të rrehi. Në nëshkruje po të them. Rrefëm. Në- E bëj kalë qytekin, rrefëm. Rrefëm. Hej, ani me këtë letër, thot nona del gufall për shpia, Nënshkruje. për 24 sahat. Për 24 sahat ki me nënshkru shta. Nënshkruje edhe dilën për jashta. Hajde. Nënshkruje nonë? Më be se plune, Një, po jam ka sho. Një, më be. dy. Kalzo. Nënshkruje nonë. Kalzo vetë shku gjeli nonës. Ha. Kalzo, Ha. ku, ku, më shumë ku ki qef? Ku më ki më shumë i nati? Kalzo drejtona. Kalzo. O ti shnetin, shnetin ta ka volë zoti. Kalzo, kalzo. Po, jo, jo, ti- kalzo, ku po do me ma hi me atsua. Ty për me tra në kryje Me është dashtë me atsu. tra. Ha? Nënshkruje shit. Që nana? Bir. Birum. Birum. Lakmia, shka s'po që të ke më bo. Mm, lakmi. Hajde, noce. S'ka me të lonë rruga. Ja, rrugëve janë, sokak, po. E për në sokak se di. Baca Bib ti ashtu kështu te baca Bib e ki për detyrë me nejt. Bani shka doni me bacën Bib. Po, Nënshkruj, hajde po është gjinin që ma ke dhonë. Po është kryte fëmijëve të bacë Bib. Po është kryte që atyne evladëve. Nënshkruje. atë ves dishka. Ha, fol. Kur të vire da ki ki puna ti që kështu ne. Ha, Kur të vire që gjalijat, po. me ta dhonë me nënshkru. Shka kishe po? E me të nxirë, si të shenë, atë jashta gardhi, jashta derës. Hajde ta kqyrim tani. Ha, çka kishe bo? Ti vish nënshkruj tani ta kqyrim na ma vonë çka bojna. Janë janë i përgjigj mo. Hajde se tu po tu bo. Au, ha, i kam zgjidhje tani mos ki dert. Hajde ti se i kam bo zgjidhje tani. E, Hajde ti. I ke bo, A don me apo? hongër buk? Apo don me pi ndaj sen? Ti ti ja? A, po. Hajde, Ah, hajde se zot. është manikja në shtëpi, shkojmë te shtëpia të pimë Shka? Te manikja. U, ti bisi vau. Ajo, ajo aty. Pse? Kur ka me i me sy? Pse më shka t'ka bo ma një tje? Kurrë s'i kam ime. Shka t'ka bo më një? Pequr, ke shka, pequr, ke zë s'dua, emnin me anije që këta jo. A e zotit ka prunë këtë derexhe, të ka bo kështu ne. S'po do me nënshkrua? Unë e kry edhe pa ty, shkoj të shpollit dek me edhe dy, edhe o kry puna. Hajt, ditën e mirë. Hajt, nesër për dole. Hajt, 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 hajt. Hec. Sa dush të kukate, e, e, e. 100 vjetë e kene shfrytzu me për Serbi, pa pagu, fshëra, askur gjanë që ju majtë, unë me të të mirët e zotit, ju ka majtë një qitë shpishtu. Hajt, hec. Na ke majtë. Hec. A gjënë Zvicër s'po të majnë, a? Mhm. Aha. Edhe mos të shumë këtu. Nga shka po të tham, me po me të pa në parabar të musil të na sherrit në zanë me mu. Hej, zëtë e madhe. A mujtë oj Luke? Mujta, mujta. Me çka oh. erdhe deri këtu? Oh, qaty në xhade dula, edhe më pru njani. Boll vshtirë. Bani ramet. Po vshtirë, po shka me bo? Boll vshtirë, vallaj me po nona djallin n'burg, po s'ki çka i bën. Boll vshtirë. Ah, kush po, e di. A të ngan ty djali yt diçka, mi thonë? Djali jem? Po. Po qysh s'më ngan be? Të kejt atë i ngan ai. Shumë mirë. A mundesh mi thonë me pranu veprën, për çka është hi në burg? Shka me bo shka? Le të pran... Se s'niva më duket mirë, a? Le të pranon veprën që i ka marrë pare, që i ka marrë subvencionet. Kush i ka marrën? Habi Bajraktari. Ai sen s'ka marrën. Ai sen s'merr. Po ma drejtë e ma të mirë se ai evlat s'kam be. Pa edhe bubrecin be s'e shkel. Ajo është si udhës drejt. Kur një bela, një telashe, një njerëz ma ka pru në derë, me më thonë që shka bo një djali jot. E shka të pranuje? Izet Veshi e ka akuzu, që ja ka marrë paret, që ka pos m'ja qitë shteti, Izet Veshit i ka marrë Habi Bajraktari. Po, e, ani, unë për të mirë tine, e kam, le të pranon, po. merr burg ma pak. A ma helbet Izet Veshit i dënja që këtu, masi po thue me pranu, ha? Ja, Se di shka s... Nuk ka Izet Veshi, nuk ka, na, na i na konë, e këna intervistu, s'ka kulm, hiç s'ka kulm ai, ja kanë qu vërshimet. Po, po ani, ani, ju e dini. Gjykatat tona janë të pakorruptume, janë drejta, edhe kanë me gjetë fajtorin. Kështu që atëherë ka me konë vënë për Habibin. So, temiz si loti syni ta. Ishalla, na shpresojmë. Temiz, kur kur qa. Hajde, Luke. Veç një gjyqi, ndeshi me gjithë dika, kurbani, thojna ne, me a shlu, kam të ukit po, se djali jem, as që kaq një gjizë se ka. Veç veprat e tina e kam pru qëtu, na nuk ngjesëm kurr kurgjë. Ulu qëtu. Keni me e pa se nuk ka që ashtu. Ulu prit qëtu, që tash unë shkoj e bi këtë. Hajde, hajde të lutë, hajde. Ulu rahatë, prit qëtu. Po, po. I, ne ta pranoje, po qysh pa bo kurgjo me e pranu, o zot. A be Bajraktari kimi zi? Nëse më shel, se veç vetë jam rana, kërkush sot. S'gjen me besedu, se kush o, kush ka unë, po. Shtash është, ta bojna surprizë. Po, kallëzëm ti, heki se këto, bon marak, garant në familjarë në diçka, mërzitën. Hek në mësë të më sheqë. Familjarë, po. Po kush o? Nona ka. Nona? Nona. Ne, në nuqe, në nuqe. Nona si kollët zemra, si shtë kërkuj, kërkuj, na. Hekmi, hekmi më së të msheq, kështu si do kak kriminel. Po ti heki, hatri nonës. A? Hatri nonës që s'ka të. Ose hajt, ndosht, aty mërzitet pak e ka në shtinë gjëna. Hajt. Oj, na nuqe. S'kam qysh, masi. Qysh je? Zgjedhe be vla. A jesh në? Zgjedhja do të. Me zgjidh, po, po, ky kogja problem është. Sa në problem, unë jam këtu. Unë në dhomë nuk ki se pas. As shkelma nuk qes. Djalë ma i urtë se ky s'ka. Kallzoj nënë që Miloqe sop. Ora 4. Ha. Deri në ora 5. Po. Keni vizitë. Tron çelsat. Jo mos tani se i marrë. Disa hata? Fiks një orë i kime çmallu me nonën ka ja, mirë. Ja, për një sahat. Ja bëj qorën edhe vetë të nonës. Unë gjë nonë. Hajt, kalofshi mirë. Ha. Nanuqe. Qysh je, nanuqe? A jeni mirë? A jeni shnash? Mirë. A jeni kitë rahat? Mos u mërzit, në bënë e furt. Bënë e furt e di çfarë gjoli ki. Unë kush pikë ljotë që këtu s'më ka po. Arshin plot kanë ardhë kanë shkue, burgosën, bile kish do që ishin dënu veç dy javë. Ka ishin si fëmija. Pi rrej, pi ju tham jam i burgos në burgim përjetshëm. E po kujtojnë që për me, po, po se i kom thonë, i kom bo tri vrasje, gjashtë plagesa, jam i akuzum edhe për tri plagesa qera. Qysh je ti? Baba, qysh? U, baba. Po harre, a? Që të folve? O më kanë pru ai në Ti tre vrasje. Ju, bo, një bo Ti një bo vrasje, një vrasje, tre vrasje. Si jam, a i tha polici që ashtu a? Po. Ja, më si thuj që kujton që jam tutë. Po ti djalë. Ha. Shka pe ndryshu ti këtu? A, në burg, po të bëj ke, sapon. U, harrova me të kallzu. Ha. Oh, ti kum ndreq çdo mantije. Oh. Me hudër, e me atë kohë, ka dal. O, ta kum bo një fni. I kum bo di, gjysën e lash në shpi gjysën ti. Njatë kollomëjt edhe njatë grujt. Flokën ma qite, po ku janë? O, masa na djatër qinë ato zharonat. Nona, kjo ma shti tërbjena? Ka dalë be vlat, ka dalë, ka dalë. Qështu. Edhe kur më koni vogël be nonë, më homë ke bakllava. Kur s'ma dhosh me homë, më thishë pije cikin, longën e bakllava. Le më sa kojnë, e rushi për mësafir. A, qaj thi, karantina, kantina, shko, mi nalën aty, s'mi lanë termometri prume. Ata i homë për e të tash, aj, me. Hongëshin helëm. Qysh jeti? Sa raqë më barë kjo Qysh jeti? O ne? A e konë të motrat? Apo mërzitën aty? I bëj kanë burrat e vetë, të s'jam një. E... A kje të shpije? A po është e kanë bo? A e kanë kojtë në unë kundë të cila shpi? Shpija jo. E jo, na. Po s'kena shpi be. Pse? Je me qysh e, kena shpi, në alo su pëse ka prish. Ka ka ora, ple, me keti ka rrafshu ai pis. Po. Po më jenë këse edhe ti e vladë, e ki ato, me që, ma mirë. Mos me pas bo hiç që e ke bo ato. Pempelën, nënshkruj ma bajke. Për shka? Nënshkruj. Për shpije. A nënshkrua? Ko dolë, a nënshkrua? Pa të dy viqat e tuj, shka kishin ba të gjemë të tuj? Kishin nënshkruj, a kishin qitë për mi vetë shpije. Po le ata s'din, ti e kallza ma për shka bonë. Unë jo, Do shka bonë, a? Unë jo. A, se kështu tonë quhet, ka ka? A di këne? O, këne e po. kom pasën e burrë. A? E, be në unë, bajtë, e, e, kujtu nejta, shkaj të bonë. Të vllaznia. Ani, çka doja? Të vllaznia mirë janë. Po më bëjnë ma bet, ato nuset më knaqen. Një me? Uf. Ti a i mërzit për mu? Po ma bëjnë. A i mërzit për mu? Unë e për ti ja, pse ku më ardhën? A ku më ardhën me i pa këto hekrat? S'po du kështë heqë, no, që ta ka një po hajt. Ja orë se du të me orë, dhe detën. Ja, nana, ku më ardhën? A më si një gëzu kejnë? Nana, si jam gëzua. A di shka më tha, ai vllavi jat? Ha? Ai tha në bërk, tek ma zdel. Tash nana gjallë, gjallë jam bërk. Je ba unë dal, je ba dal. Po, kismet, po. Je ba unë të këshyrë, e komuni fashorët, vasë, shka që, po hekra që furë, pi prej e ka pak. Po du të me prit kur po mërmëron e në unë, Jo, po bje shi, se ndryshe po një gardian. Koja nana, nuk duhet shorra. Shka duhet? No, me të thonë diçka. A bën, a prinon. Fal. Nona, a unë gjendje me bon shka mos për i vlat? Po. A? Të dy dorë të pres. Në zarë. Jes, kini ujë mi pri. Veç të me ndalë për këtu. Për një me? Edhe kismet ke me dalë. Që me shumë. Hmm? A? A kësho me këtë nuk dzë? Qyri me sënë, e kuse, po shtillën. Uh, që në fokë. Lloj, no, no, po s'më shka të bëj. Ma jam më shpyrë të sëti. Në dy jo, thojmë, që nona e vladin pi bëhet e herë, të këshu me kështu për veti. E, ma si jo puna ashtu, në këtë dy jo, po shtejt. Jo, vëlla, se ti me hangër. Fnia, mantilja, mishelak në punë. Ore këtu ha pasul të ftoftë, ja që. Edhe që jam unë, a kanë për me nejnë burg? Ka burg në grave, janë rërë. E që në të bratë. E lënë tishë, të kënaqë. Kema me qërë, si be kujtë që ka shku në të palë. Kënaqë, më të grave, pa që, pa që, pa që. Edhe kjo ranga pak. Tha, pa lëshë, tha që kom bo, tha që kom një burrën. Na nuqe. Hajde. E, hani no, po qysh je konë ti? E qysh je me shnet? E mirë. Me shtypje? Ka një herë që jo. Po me skopni për streva se ty me të kupë në barë, për së që të qënë dikush në spital. Kush me më qënë në spital? Po së të të po thëmë s'ka kush të qënë. S'ka vakt ajo. Po le hiq më qoka. Qysh, qysh e kam atë gru? A? A, mirë, thëmija. E gruja? 100 sahat. Të shpia hiq. A, Ku, s'ka vakt edhe me punë. Po me punë për kafe, me shuqe, motrat kur i vinë ma harën. Ja, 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 no, no, ka dalë. Po ka me shuqe, po ka hi me punu të një ëmbëlture, ka ma njere. Po. Një në gjithë durën thmive, thmija të vasër, 49 vjetë, Po. i modhi. Qysh janë ata janë mirë, ka ma modhi mi po me lujt me ta, me më hypë në qofë. Me plepa me lujtën. E, po shkë me po, për bo, Fëmija është gjithë i vogël, si unë për ty. Shka me po, më shkoj imi edhe mu i nonë të mënu, me punu për ta me gjandu, këtu më kanë pru pa faje i nonë, më kanë akizu, kishe i kum marrë 300 euro shtetit, unë as 300 euro po, po. i kum pa veç ata Andër si ke pa. Të, të numëru se, veç s'di as qysh janë, e me sop, ai Izet Veshi gjetë njëfshëm, ma boni që të zezë, ma nësi, janë zërë, mos mu isha unë, ka zëtë. Ha, po, fukaroja non pe hon këtë dajm. Dajm po dënoj ke fukaroja për një kërkosht ma shumë se saj që ka vjedh altan. Po, shka ki me bo dyonja që Ka është S'ka drejtësi, aj, no. O, ka është më zbërtit, ka është në ha hajvanati. Po de? Altani në haxhistari, a se ke diti ata? Po, e di, no, po s'po kam se... Po, Më tha, valla, më tha dikush, zëmë një avokat fort, jepja do pare, po s'ka më skiti. Ja, E vetë dojra, pe vetë dojra, mos ka dojra. E vetë dojra, po ka zëmë nona këtu në. Çfarë kushte keni ai të pas me hangër, unë e maj men të ti, a hasha të mistosha, po e merr do një marra, do një Ja, ja, smuje, ja, ja, zhuga. nga më nonë. Vicen e kena mrena, a mu lo, lo me këtë bashkë, është qaqi, qanena është e farë banjë, kopatila që i thënë, janë me drasa, nuk e shumë një në qëtën, për kur të him, him keq të vëlla, si ku altë. Qysh më rëve që jam mrena? Po, që shtu jam mrena, i kam kushtet, a, si ku marrë këtu i kam lyp kejt, krevetin e kam dy kat, herë hypi nalt, herë poshtë, shtrume e kam këtë blloka në zemin për tokë. Ja, nuk kanë rusa, nuk janë burgë si për para, më si bo marakti. E bë ku ha? Bo në kohin mirë, aty si studenta. Bile ka njerë po më duket vetja student i matematikës. aty shkojnë a këtë troq. Në saba, na binë vuët për gjitha, së gjukni, ka një mull, ndrek, qurë, na këshon pite. Ja, mirë, nuk o keq. Jo mot një ditë në vogë, i kësha shtu 3 kilo për një muj. Po, Më kanë thonë prinue, ndash me, me ta pre, dhe me, me dënu ma pak e me të lëshu ma shpejt. Nuk prinoj në unë diçka që se kom bo. Nuk prinoj. Ju kom thonë, bje ju kom bo. Dallavërgjisht jam, haj nuk jam, rans nuk jam, që kë që jam. I kom thonë dinën në 50 vjetë se 5 porës jam. Po. Që Ne ta pas fëmijë kam. pila keq edhe ty, e në Jo, për fëmijët mos u tut se hiç janë të ikë keq. Ah, Fëmija i të ju knaqen. po një me shuqër. Ata në të knoqën se për mua e ka pas, po. Po e shë, ato të knaq. Sa herë kanë ardhë me të po këtu? E, në konë shumë A- herë. a Po shumë, kanë a? herë, po, po harrojnë ata. S'po din kur o vizita, po vinë vakte pa vakte në pi person ata. Po. Ju kum thonë, dy herë në mujt e keni, po s- e gruja u konë, një natë ka bujt, se është edhe soba këtu. Po, a Me po, lozë, a? Po. A, po mirë. Ama ku patilla kënë qosh, a? Po, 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 E që, që një fin dhomë, a? shka me bo, burg, burg, si jena në shpi. Bile, bile mirë se tash kom ni, kom ni, këta pasani, ku pi ndreqin shpijat, pe të ishin mirë se të ndreq ma atë pakatillën në së, mos me donë me marrë dhe heq. E unë s'ty pe kam, për marak. No, Ato ato në sobë shka i kija? Jo, veç vetë jam. Çfarë? Veç vetë jam. Ja, veç vetë jam, një herë para burgim, jam veç vetë. Ti të më qisin me shokë. E po ti qysh po takon, ma veta me shokë. E ba një llaf, një muhabet. Ja, ba nose. Veç ruju. Ruju se këtu të shlujnë shpionat, edhe të thojnë, hej, kallzo mu se unë kurkujt s'i kallzoj, shka ke vjedhë, sa ke vjedhë. Je, në unë trinet, jam konë me kallablakë veti katri, po me pasi se ma shumë sa punën. Po ti se merr vesh, e shka kom hek, veç unë e di, po nejse, no, ka marrë molli me tani jerën. Si ushtar me konë, a? Ka marrë molli me tani jerën, e nonës, po. Oh, mëre, Non, oj non. Po, pse be, pse be bone gabove? O, s'këm gabu, oj non, po ma kanë bo i ftire, ma kanë gjitë, ma kanë vesh. Shë me bo? Po du me të thonë diçka non. S'ma në gjithë mu, po ti. A është e vërtet që thoj nona për evlat digjet? Po. Des? Po. Këtë, këtë i prenon. Shpirtin e jap. Një me? Shpirtin e jap në për ti. S'ki nevojë me dhonë shpirtin në në që heq. Ishalla je e fort, rrnon halo. Oj, no. Po du me të lypë diçka, po, po më dhimës. Po du me të latë, me të lypë që të shami. Po qysh jo? Po du me të lypë që të jelek. Edhe që të farë bluzë edhe jetekin. Po do natën kur të flejsh me i pas të kryja, me ta kujtu nonën a? Po. A ta prishe? Hiç ta prishe. S'ki shka vesh, tani që shkën desh. Desh, o nonë, hajt. Ti e di kujnë e kom pas burrë. Aha, nona. E di, valla. Aha, nona. Me që ato më se përmend, që atë burrën tonë, mirë, që të tash mirë, tash e prishe. Më se përmend babën, ha, që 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 dek. Ngëm, që shkojnë a që po ti që shërën tani, ngëm, a po do me të hek mollën e evladit? Mi... Ta japi oknën tem, kapuqin tem, Moje në unë të të vish herën qetër, Me ti pru. të honën qetër kur të vish, mi bjen ti të mija, të unë tuat edhe barazumi, 50-50. Edhe më kallzon fëmijën, atë kryt atë kollomojt me ta pru. O kry, o kry në unë. Në më ish dyjat, dyjat i honë. A shkujnë? A, në në unë që bre lumi unë që të ka. Rre kryt për pjetë me së dërzë, se këta qëtu kanë qef, me se u bë qifin. Hajde, hajde shkujnë e zvanumi shumë. Hajde no. A pas kanë hije? Ha! Ë? Ki me fletë si kitë, sante. A, në unë, he. Ki me u shkri. Me ka po zbart ma që mollin si i zbërëtimi. Ma burë, ti po do kështë baba. Baba, si ka pas hije, be kur. Po koni farë si pisigat, farë i hëllë. Së në bojshë. A e konë dredh e zhdredh? A? Ja, po ju së në keni diktu, e? Ja, së konë, e, për dredh e zhdredh jam unë, po që e hongra hina këtë në birucë. Ja, ja. Po, te ta bëj një farë plani, benon. Nuk funksionoi që këtë plan, sha e kam kry, po të kallë të drejtën e pështuva. Pështuva dhe mo, s'tu më kanë pa që tu. Gjallë jo, e gjinoze. Jo, të bisi këta, çfarë gjenoze. Amo gjallë, unë që tu si, po të kallë të drejtë. Edhe ti ki mu çudit, po të kallë drejtë. Leti, si non, çfarë evladi ki të zoti. Po ka mu çudit edhe dreqi. A di pse? Se dreqi boll devish ko me thonë, ja, unë qështu, pse ja lëshon edhe nënës gjokin, si shami në. O, nëna për ti kejt, veç kallzo, nëna, shka muj me bo? Ja, ti e kryve, nënë, s'ki shka bon ti më dole hokësh. Pa. Se thoj nëna e vladit së një dele hokësh kur. A, a si, që është? Edhe 5 minuta mbaron vizita. Po, po që... Hajde, nënë, se po thot që ma si. A me shkua? Po, unë gjë që të në. Po edhe 5 minuta. Unë gjë që të ja, edhe 5 minuta. A disa janë 5. Shka me bo, unë unë tash që është ligji në këtu. Ah, ligji. A po më rrinë mirë? Bash si ato boshnjanket. Ha. Po se edhe që një dorin, ka pak më shtesit e mjekra. Që, s'ka më. Po me se janë të ju dalë kejtve, Po, po, me boshnjake, me shqiptar, ka me Po, kejt, po. Që shtë pe mojnë, që shtë gjyshë e mojnë, ke rahmeti po shpyrti që. A pe ma men, a pe di. Zere, gjithë dhëmë të dhëmshën e rokejera. Që se po vjen kë shumë më së Përfundoi vizita. Oj, Luki. A u çmolle me djalin? Po, që A po vjen me mu ka po? Po, është pështit, në. Përshëndetu me... Te, që... No. Përshëndetu me gjallë. Po më qujnë, ha? Po më qujnë që ty. Po më qujnë që ty, po thujnë, hajde se... Ku ka orë një dost i luftës, ku e di? Ma që atje, ku ka se këtu gratë janë veç, burrat veç. Po. E po shkoj veç pak që aty të një shimin apet. Po gratë veç, e po ti shka lip të gratë. Jo, jo, të burrat. Taman, taman. Bo ma halal, oj no. Hajde, këtë me këtë. Ha, për Na hretë e dunja, Mos u mërzit për mu. Halal e kje. Mos u mërzit për mu. Inshallah, Zoti Na të na morën. shifni ve opet Po, po, anën. Po nona. vjen ti qysh? Po. Ki me orë. Hajde, Luke. Hajde, Çfarë duk? Ha? Aha. Po, shë me bu? Mërzi e madhe është me pa evladin plishni në burg, po shka me po. Mësë, më s'ki nevojë më më që ti po se mësova udhën, heci vetën. Jo, jo, po shkoj dhe po të Se, se lidh djalin a? Që tash është e lidhja, po veç ty për të përcjellë ditën. Po si ka, je, je, se. Si, po, jo. Tha, tha. Edhe më, Çka smut jo, nuk po shoh mirë. edhe unë, valla, luke, smut, Ti po thu është shumë sene, se di çka u bë. Pili po streve, s'me të kalë si gjallë temi, me të kom ujin së në moj heq, ka 2-3 herë natën dalë në qenef, edhe kena qenefin larg, po do të me dalë me pshur, s'po ma mon. Çka ma po? Zora po, qure, po, shtypja, pi zemrës, o, ti po shka me po, shka kom hekën, ku, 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 kur ju morë shpi të modhe, a, va, va, tet kunet i kom pas, i jemi i nomë ti u konë, më kam pas shti, ata ishin kërënis nëd, më thanë, më qitë me legene me bukall, me jau vlo komt. E unë ju qita ran, se kom ditë as cili o burri jem. Kur hinë aty, ty a lo komt, po ma livrit gishtin e madh, fak fak si shenjë. Që aty e mora vesh që është i jemi, shka me po një farë thaton, e bona merë me to me hinë sëp, si me hi me naj qenë trep, po qështu kom të një herë i mshela syt, hina. Po të kalzoj më të një hera me fjetë, qështu të një vërt një, e vërt një, e vërt një, e të bona, kam pas dek 7 fëmi. Sot më i keni sta. Ta shikon 5 gjalla, 6 që po harrej, më rrallua më 7 më kanë ditë. Dy së një mojta se, sha me bojë, luk. Shtirë bre pasha zëtë, shtirë, shtirë tash djali kësaj. Me qu tash që lidhje. O, Habib bre, a u mërziti bre, a mi durt. Shka? A mi durt i lidhje, Habib. Po ti? Po Habib, se ki kry po... Po s'jam Habibi më re o të gjallë. Ku, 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 Në në Habibi që jam, e, shkaj të bo. Ku e le mëre Po ti- Habibin, ku e le? Po të e more ku e la shune, unë e ku pata me lanë. Ardhë me të je. A e përcedhe? Veç pak, veç pak, veç pak, qitë që ti dur, qitë ti. Ti, ku e more, ku e qove Habib, unë ju lash në vizitë që tu. O ti gjallë, ti me Habibin a shkove tani. E more me shëtitën. Na pas ka i, ku e kum dit qaj dalla Vergjia. Ti qëtu ki me prit. Shka ka bu? Na, gjithë në ma qëtë, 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 faleminderit shumë. Hajt, inshallah halet mirë. Hajt! Selam bëri nonës. Faleminderit shumë. Kokën o sa udhën e kom bo, po shtirë të ka kamerën të ishat grave, pat. Ta shpja di nonës. Ta që se shami, qështu se gjyshja e me mujk. Qështu. Kur se di pse, o, do gjem tri po vinë. Ku, ku holla? A po më në holl? O, Allahi, bërë me ser. E pas ke bo lugin. O, hollë, shpja më unë mo. Këse në shpine, këse në mësim këshirë. Bash që të be hollë. Edhe e pile për strevës. Pas kishe me gjithë në event tjetër, a? Hajde, hajde, ma qëtë. Që ke dorë këne? Që sheni, Lukës, a jeni mirë. Mirë, ti, që A jeni sheni? rahat, a jeni shnesh. A i ke hek dhëmta? Ja, be po diçka. Aha, Po më dhomin e po do të me mojë qëtë. aha, aha. A jeni mirë, jo? Mirë, mirë, ti. Që keni në unat? Kesh në shrahat. A, Ju që po kaloni? Kështu shku të të E në për ora? Po që to e kam, si kam larg. Aha. E tani... Si kam valla larg, po... Sëm pe mojë ujin e hina qëtu. Aha. Me s'keni naj telefon. Ta thiri vllavin, se ka pas me donë më morë, po që e koli. Ja i ka qëf, ja ju ka smosë. A ja di numrin, a? Po ja di. Aha, snap mos ki. A? Po kena një babë gjysh në për, për babë gjyshin, valla. Valla, vetë ka ka për babë gjyshin. Vetë ka me i taj gjinoj të të. Edhe kjo vetë po duket që ka me. Me kanë E, si du më Që t'ja për shka ka dalë ora kjo, pse, a? O, ba, de, o, ingjës. Ha, there, ha. Nga më ingjës, më Po sëm në Samsung vetëm. plak jam të... Hajt, hajt ma qa që? Hajt, po, hajt. Na i ngull valloj, se plak me mjekër s'kum po. Mija i lak. A, s'keni faje, mos e kam punën, shikam se një mem kështë lypë shnap ju. Allah. Po doj. O, doj. A jeni mirë, shu sheni. O, diçka pi një farë gripi më ka robe doje tani. Po ka njerë po mirë atë zoni keq. Pse, pe, qështu? Qysh jeti? Ani, ani. Doj me të kallëzu diçka, bre, doj. Jam në zërë. Do para kështë mujtë me gjithë. S'kia. Sa është kështë në Gjermonia që e ki, po. Ha. Da jo se pa më një kush, jam në rati. Jam ikë pi burgit. Më s'kesh. Pu, pu. Pu, bu. Kur të vish të kallëzoj si në telefon, po tut na po pirgjuhet, po si shpejt. Doja, a ma lëshon shpijën do ditë, dhe se të hupi trak, tani ja bëj diqysh. Qysh ja? Doja për një bë? Po s'kam, s'kam korri, jo, do, jam në rati, jam në për ora, në për qështu po flej, ka po mujka. Ku tha qelësi të bunori? Po shmi hi jo dojo në mrena të bunori aty, kur të hi në bërë. Ha. A unë doja thej edhe derën. E thej tani janë gjithë bagllamën dhe qysh. Pa. Po, do, do i Oj, Luka, po n'ep që telefon se hecëm na, s'kena vakt me ejt na për ora. Po, i në gjithë Hajt. Shtiri është puna sapunit, do të thaj. A, dy, tri herë i më gërmocë. Po pështova. Jej, mu mu afru, mu afru, na mu nuk i la. Valla, s'mu plak s'po më duket veç. Rbap këm qillu. Si e TikTok, o kuka. Ani doj, ani, ani boll qatë shpine vjetër, Pip, bile që pip. po malë, shëne. Luke, ma pip s'kum po. Pas një Hajt, karton e kena hajt, po. lavjem. Hajt. Alo. O, ku jeni pash? Në më shka jeti? Hajni tanë, hajni rahat. Martini që është qeni. Shyqyr. Na më jem doj, rahat. Që të ulu edhe vallahi veç se e marrë për pune. As ti shet si kom rrut bë ushtelës. Fal doj. Po. Pasha zotin daj me së mu shtë, se pare nuk ka me gjetë doja, se s'po jetë kur gjo ka në Gjermani. Beso burrë me pashtet kish të hangër bukën, me teshat punës s'm kish pas zo gjumi daj. Vallaj, likë i kam senet. Kur bre daj, po tja kur hine në burga, kur dola, me s'po më rrenë o daj se ti vallaj dallaverxhi. Ty hiq nuk të za besë me të tha drejtën. Po, Vallaj daj në shpi tem nuk guxoj me të strehu Se si të hinë kufi më kapin thojnë e ke strehu njerin që ka ikë prej burgit më shtin në burg sa të jam gjallë do të m'i la nevojtoret e burgit Lipjanit Ja daj me s'më pështillu Gavrizani la se ti edhe ashtu ban dallavere Nuk di shka me të bo daj, po më dhimesh, nip kam, s'kam ku të çoj, po, a di shka ban, për hatër të motrës teme, e të nonës tane qenë, po më dhimesh apet i keq i mirë, s'kam ku të çoj. Qelqi është te bunari, shko merre qelqin, hin rri naj ditë dej sa të zanë. Ma shumë, mos më ngushto. Ose theje derën, ma mirë qenë me i pajser, qile që edhe me të zanë, kur të hinë kufi më vesin, tham, unë jam konë Gjermani e paskan, e paska thy derën, qeni u kry puna. Bile une mos shkoj n'fllad. Që të të njih mos muj me të bo qenë, rri qaty në shpi teme, sa të lanë, dej sa të zanë. Peshkira ki qato qenë sa dush dhe shampan e kam, hin laj ose ku me ditë sa ke flejt arav. Një sapon e ki qato qelefijokin merre, fërkov qenë. Ah, he, he, he. S'po dojshe me ta përmend sapunin, e, e paske hangër edhe ti punën e sapunit. Thejsha more daj mo se i keq o burgi, po. E, se i ka ka përcy daja këto para teje, po nuk po ngon. He, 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 he. Po më doket e paske mrri sapunin edhe ti qenë. Ani daj mos të vonoj shumë, që të rëni nuk po di shka, shka me të ba, theje derën, hin mrena, rri qato, nxehtë e ki dej sa të zonë. Ani daj, hajde ishalla e mrama me hajr. Oh. Ah, da ka bëgjikin ta. Ha, mërë da, që shrajke dhe ki. E këm qenë, në kë kë pas ka është lidhësh me një kanë. Këto kush të rrinë këtu? Kur s'ka nëjtë, të vishë drejsh në të nejshë. Ha, lira që. A po, s'po shu një, as një, inshallah, po fështaj. Ha. E, burë dojës. Sa kom lujt këtu. Kur se harroj asha me nonën. Për dore më kap ke hajde në për levës që hamori. Edhe kjo doja e bali për leftë. Kur se në rejas hamorin. Ti besan si vinë për kështë për moj antiqki. Shka jam të moj që dhe unë që të shami. E, Habib Hender Havole, hine, prishni. Ka janë, ta virin të rast. Për çdo rast e kam qëtu se harroj në shpi me arë me thine, kush vi që qesë? Ai, kokën. A. Së më kam jetë, më më duket pak po foli sigarat. Që pe këgjë u dashke me thy midisin, o, bas për o, 4-5 vetë më nalën, Luka e mirë, mirë, i thesha mirë. Që i pi sigarat. Oh, oh. Me hiqë të në në amon më mshif. Ma mirë se... Ha? Jo, mërdaj, mërdaj. Kur s'ke arë këto, të paskan në dhi, ta paskan murë hamorin helosh, me në me mush me kallamaqme. O, që shora e babgjyshit. Që këni e kapsha une, dajma, po më kujtuet kjo ma gatë. Me prej. E, e, mërë doj, mërë doj. O tretëm. E, mërë doj, këta bërë, kërë më koni vogël. Sa kum lujt, që ma bjen ymri me ardhë, si plak, në të ishat grave me hina bordojës. Po jeta sprovë, shka s'po gjojnë, ka ku më mshef. Ha, që e kjo uda. Këtu burrat në ishin veç, kur ardhë ke mësafir në kush, mu gjithë më shtishin me bo hizmet, arsha këtu, të kërë, gratë në ishin këtu, për para, konë marifet, burrat bëjshin muhabet burra, a më steqet na, na, i marrshin dy ona për guj, ai fol për grut vetë keq, ai për ty, besër lafë s'kanë bo, për megja, për sanë, qysh me shti halkin, qysh me s'mi shti, gati qatë mësim e kum mësu të dajtën, për shta u bona shtu hajlaz, dajt në paqin në qofë në dynjo në ahiret, po dajt për gast kum pas. E, martoj, martoj. Një të këshyrja ka në i thënë shpirë shtruja, mluja. Unë ishtë pale së mbje me nejtë. O, kof mirë, o, da ju. Kur sa rejnë unë, kur erkë. Ah, në unë sa asë të sens kështë pas vitë. Vend me na, me na eduku, kur vjell shakungi ose sallota në boshë që të hujmë, the kanë nënës mirë ja ke bo. Vend më mënonë me më thonë që be birë kështu me më rre, hajt mirë aty, mirë aty, mirë aty, që e sot, me shteti kum shti hundë. Eo, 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 po taksirat që më gjithë. Ko, ko 900 metra në të ishat grova, ah, një tesh, këtë doja, se pas kam rana. Shka bëj më ronë, ku mi gjithë një portesh atër. Më më pona, kush kush ja dojve këtu, kush ka hikje plak këtu. Mos këtu në që më të bo si hira nëjse. Që kanë më të rishtu, kanë më poshirë edhe si gru, kush i dojve, kanë më tut, që pju bëj si hire, zdi me bose, pa i kësha bose kësha. Ko, ko në shmi, po më gjënave, më sina në gjënave qatë në Aha. Allah, i në, në, se do këdo nënve, në barë më ka mojtë, në në muj i shkreta. Aha. Po ju, po, jo, po sa i nxehtë e ka aty, plus buk han, Sabah po sabahllëk po shtrishin aty, kanë një mull të kuqe, herë të kuqe, herë të verdhë dhe hëngë shonë. Ndrek, jemek, në aksham po qitshin, herë pite, herë që si. Se majnë ato shumë e s'ka kur farat ka kuze, kur njetë. Bishka që mujnë me thonë, që në të biba, biba në shpeson, në qëkër. Unë jam të dojtë, shme dalë qështu se. Paska edhe pula doja. Për që isha kohën me të i një Kua pas ka hija? Oh, e të shakon me eri, kejt këtë më holl. Kori kësha bo, aj nun. Të marrë se shami, bile tham në, ta moj, për çdo rast. Ew. Ew, na nun që, ew, na nun që shka në gjetë. Shka me bo? Në si nona për evlad mo. Shka bën? Edhe në burg rrin. E i thajsha, ju bënon ju më pik. Ja, vish dil ti pështë. Unë e po rri këtu. Ani kërë më thek ju mësu. Thu që luftën e dytë botnore 20 vjet i ka hongër tash. Shkreta ora llukë dhe aja. A unë e kom arnu 107 vjet. Më unë në men shka pjo thëmë. Teri një vjet pa dik, me një kom unë punu. Një vjet pa dik, na është ta pak rrallënë. Ti të pushojsh në krevet, veç vetë arrihet, me thirë në i kujshi. Aj, nu! Kaka! Transporti i kufomave Atdheu. Jemi këtu për t'ju ndihmuar. Bëjmë organizimin e dokumentacionit dhe transportin e të ndjerit nga e gjithë Europa për në vendlindje. Transporti bëhet me veturë dhe aeroplan.